الله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. فلندرم الله عز وجل صلاة السلام يترقون في جنبير محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستيتن داش مدى شوفتي بس نقدم بار بس امتار وتتسلت فاسوين روغنا في جنبير محمد صلى الله عليه وسلم دينا ديتنا جوكيمت تندروا الغليزر فواجدون مسبيكي من الليبرت شانتريا ديتاروا كواش دمشت نجدون لجرات بو ادوكوهمي dhe po mësojmë gjëra të reja nga hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga fjalët e sahabeve dhe nga fjalët e dietarëve të mëdhej. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot se pejgamberët e Allahut azza wa jall nuk kanë lënë trashëgimi pasuri. Por trashëgimia e pejgamberve që i kanë lënë umetit tyre është dituria ilmi. Dituri e cila na shpëton në dynjë, na ruan nga veset e liga të këqija, nga ruan nga ndalesat, nga haramet, dhe kjo dituri me lejnë Allah të zëvëgjel dhe të na shpijen për në gjennet. Nëse jemi nga ata të cilët kapemi dhe e zbatojmë këtë dituri. Dhe zëndëru, sënë të me juve dhe të flasim rrëth hadithëve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe disa fjalit të djetarëve për ruajtën e gjuhës, si dhe për palafaqimin me vetë vetën tonë. Thëtë, njëri pej sahabëve, dhe të erdhët e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem dhe pyta pejgamberi aleyhi sallam i thash a më mëson një lutje që të mbrohem prej gjërave të këqija si të lusë Allahun azza wa jall me mbrojt prej gjërave të këqija. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam i ka thënë thuaj o Zoti im, më ruaj nga sherri i, nga keqja për dëgjimit, dhe nga sherri i syrit tim, dhe nga sherri i gjuhës time, dhe nga sherri i zemrës time. Pra pastromi gjitha këto shqisa, o Allah. Dhe po ashtu, nga sherri i organit tim. Transmeton nga njëri pej selefëve që ka thënë o Allahu im ka bërë dua shpëtom mua dhe shpëtoj besimtarët nga unë. Pra bëri besimtar të shpëtuar të ruajtur nga sherri im që unë mos t'i bëj atyre diçka tam. Po ashtu transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka thënë shumica e mëkateve të birit të Ademit janë shkaku i gjuhës. Me një hadith tjetër transmeton nga Abdullah ibn Mesudi dhe kanë pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam cila vepër është më e mirë. Kësi hadith e gjejmë shumë nga sahabët që kanë pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam cila vepër është më e mirë, çka është më së miri me vepruja Resulullah kështu të merall, por te këto hadithe, te këto pyetje të sahabëve e gjem një gjë të parën. Pastaj vin gjëra të tjera që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sipas nevojës edhe i ka këshilluar pra shokët e vet. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjëja, veprimi, puna më e mirë është namazin e kone vetë, me falë namazin e kone vetë. E pastaj qkaj ojë dërguar e Allahut, pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka përgjigj me pyetje të ndryshme. Pastaj ka thënë adin, mi respektu babë e nonë, në këtë hadith ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të shpëtojnë besimtarët njërezit nga gjuha jute, që kjo është punë tjetër me e mirë pas namazit.
shumë prej djetarve kanë thënë, kemi parë njerës që letë e kanë për të agjeruar të hanën dhe tejtën, dhe kemi parë që kanë falur edhe namaz nate, por gjuhën nuk kanë ruajtur prej gibetit dhe prej të shetamave. Dhe kjo është shumë e vështirë, me ruajt gjuhën. Po ashtë transmiton nga Theubani radhiallahu anhu, dhe të se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, lëm për atë njeri që e ruan gjuhën e ti, ka pushtet mbi gjuhën e ti, pra është e kontrollon gjuhën e ti, është i vetë mbajtur, dhe i mjafton shtëpia ti, nuk del në për halkë me përzi, bali ka galet e veta, mirët me galet e veta, me problemet e familjes e ti, dhe qanë për gabimet e tija që i ka përë. Po ashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një sahabi tjetër i ka këshillu njëjtë, të të ruaje gjuhën tënde, dhe letë mjaftojnë problemet e tua në familjen tënde, letë mjaftojnë pra ty shtëpia jute, dhe qaj për gabimin tëndë. Miru me vetë vetën tënde, sepse njëri i cili mirët me vetë vetën e vetë, do të shef që ka shumë e shumë cilësi që duhen të përmirësohen, dhe shumë gjëra i gjenë tek gjuha e ti, shumë gabime tek gjuha, tek shprehurit, tek fjalë që i përdor të panevojshme, mos të flasim për ato fjalët tjera, pastaj mo të dëmshme që janë. Dhe po ashtu tek veprimet e ti, apo do të gjenë mungesa që i ka karshi Allahu subhanahu wa taala. Gjitha këto gjërat, pra kanë nevoj që njëri të mirët me gjitha këto gjëra, të mirët me vetveten e ti, me përmirësimin e vetvetes e ti. Transmeton nga Abu Huraira, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, me të vërtet ndodhë që njëri u me folë fjalë që nuk ja vënon mendjen, por shkaku atyre fjalëve hynë 70 vite në zjarë të gjehennemit. Hadithin tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëri u ndoshta mundet me folë ndonjë fjalë dhe nuk e din, nuk është e qartë për te, a mirë ka folë apo keqë, është dyshimt. Por thot, kjo fjalë dhe të bëhet shkakta që ajtë të futët në zjarë të gjennemit. Thelsia që do të futët në zjarë të gjennemit është sa larkësia mes lindjes edhe përëndimit. Me 100 kilometra, Allah në rojt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ka këshillu madhin dhe të anhu, dhe të nëjë dërgu me Allahot, atë të logaritë me ditën e gjykimit edhe për fjale që do të flasin, por veprime o kuptum, por edhe për fjalët, ka thonë, por cili është shkaku tjetër për posë gjuhës, që njerëzit do të hidhen me trupat e tyre dhe me fytyrat e tyre në zjarë të gjehennemit. Vetëm shkaku i gjuhës, si rezultat i gjuhës. Njeri për i sahabëve, në ka pyt për i gambirin sallallahu sallem, e thënë, oj dërgumë Allahut, ma thuaj një fjalë që unë të kapëm më pas për atë këshillën tënde. Ka thënë, thuaj, Zoti im është Allahu. Dhe më pas, dhe të kapu për fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala, për të disa je duke pretendu dhe ke deklaru që Zoti yt është Allahu, atëherë pra, zbatoje, dëgjoje, respektoje, fjallën e Zotit tëndë. E pastaj qka orë dërguar Allahot, qka frigosh mëse shumë të për mua, ka thonë, tha e kapi për gjuën e vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha, kjo, për këtë frigohëm, për ruaj e gjuën tënde, pra Zoti im është Allahu edhe kapi për fejnë Allahot edhe ruaj e gjuën. Këto janë garanca që njëri dhe të shpëtoj në ditën e gjykimit.
njëri prej Ebu Ejubel Ensariu tregon, thot ka një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha pejgamberit alaihi salam, o i dërguar Allahut, më këshillo por shkurt. Ka kërku këshilla shkurta për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a dini përse? Me i majt men ma mirë. Këshilla të pakta, por zakonisht kër kërkohet këshill për dikujt, ja jep ajkën e gjërave të dobishme me cilët ky njeri do të shpëton në dynja edhe në ahiret. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kur të ngritesh me falë namazin, fale si kurse të jetë namazin fundit, namazin lamë të mirës për ty. Se mu, o kry, s'ki mu jetë. Vesh këtë paramendoni o vlasni. Me të ardhë një lajmë për një mjekut edhe me thonë dhe që edhe 10 minuta ki ku ku aja cis edhe 10 minuta edhe mo po kry. Si i kështë falat jaci? Sa i sinqer kështë qenë në atë namaz? Sa dua kështë e bërë në atë namaz? Në kështë për jam biri sallallahu a.s. për qëllon. Pra bëhu i sinqert në namaz dhe fale me gjithë mendat namaz. Se nuk kemo namaz tjetër pas kësini, pas këti namazi. Këshilla e parë. Këshilla e dytë. Dhe të mos folë ndë një fjalë që nesër kemi rapi shmanë. Shiva e tret dhe largohu mos lakmo në ato gjërat që janë në duart e njerëzve. Ka njerëz që kanë pasuri, mos lakmo për ato gjëra. Mos lakmo për lukset e njerëzve që kanë. Këto ishin të lutjet e pejgamberit, të porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu transmeton nga Musa al-Ashariu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, çdo besimtar duhet të dhënë sadaka. Çdo besimtar, ala kulli muslimin sadaka. Çdo besimtar duhet të dhënë sadaka. Po ja Resulullah ka pyetë, nëse nuk gjenë që ka me thonë, do të letë punon me dur të veta, dhe t'i bënë dobi vetë vetës e vetë, edhe letë bënë sadaka, letë jepë sadaka. Do më thonë, njëri duhet me punu, për me ndihmu vetë vetën e vetë, se kjo është shkuet sadaka të ka Allahu Azze wa Jel, sepse ti një këtë asgjas është dorën dikujt, dhe puna jote do të bëhet sebeb që ti me dhëmë më pas sadaka. Po ja Resulullah, nëse nuk ka mundësi ky njeri me punu, atër ka thë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, le ti ndihmoni njeri u i cili ka nevojë. Po ja Resulullah, nëse nuk ka mundësi edhe këtë më bë, dhe le të urdhnon në të mirë. E nëse nuk vepron kështu, do të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos të bën shërë, mos të bën damë, sepse kjo për te është sadaka. Pra ti me rujt dike, ti mos me dëmtu dike, shkruet sadaka për Allahu subhanahu wa ta'ala. Pas fitohet nga Omeri radhiallahu anhu, ku ka thënë, mos të mashtroj oratoria e ndo një njeri ju. Thot, a njëri i cili e kryen emanetin, është besnik në emanetin që është besu diçka, dhe e ruan vetën e ti, nuk flet për nderin e njërezve. Ky është burr. Jahja ibn Muadh thot, besimtari
Pra, me ty duhet të të ketët një pozitë kjo besimtar. Dhe qka është të të para, nëse nuk i bën dobi besimtarit, mos e dëmto. Nëse nuk e gëzon, mos e pikëlla dhe mos e pengos. Dhe nëse nuk e lavdëron, mos e ofendo, mos e shaj. Allahu Azza wa Jalla në Kur'an i ka lavdëruar ata besimtar wal kadhimin al ghayza wal afina lin nas wallahu yuhibbu al muhsinin. Dhe ata të cilët hidhrimin e tyre nuk e shfaqin, e mban në vete, nuk shpërthen ndaj dikujt me ofendime, me sharje, me gjëra të ndryshme, e ndal vetën. Është i përmbajtur. Edhe me qenë se është i hidhruar, është i përmbajtur. Dhe ata të cilët i afalin njërezve, këta i donë Allahu Azza wa Jalla, sepse këta janë për njërezve bëmires. Transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të gjoni që është problemi ka njëri i cili e ndalë vetën, e ndalë mlefin, dhe nuk hidhrohet. A njëri, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që e ndalë vetën hidhrimin, në gjoks që e ka, e shtyp, nuk e shpreh. Dhe ka mundësi me shpreh, dhe ta thret Allahu subhanahu wa ta'ala në ditën e gjykimit para gjithë banorëve. Dhe kam i thonë ati, kam i dhënë për zgjedhje, merë qka të dush dhe sa të dush për i hyrive të gjennetit. Me qeni përmbajtur gjatë hidhrimit, me ndalë vetën, mos me shpërthy ndaj dikujt, këtë shpërthime ke në ditën e kiametit. Këto gjëra vlezë në nderom, duhet njëri më ushtru vetën. Më ushtru vetën, për me qeni përmbajtur, me ndalë vetën, me kontrolu vetën e ti. Se nuk vjen kjo për moment, nuk kujtohen tani, gjatë nervozës, gjatë hidrimit, nuk të kujtohen këto argumente. E vazhdimisht njëri duhet që me punu me këto gjëra. Më dhëtë diri në jave në arqme të dërësit, më ndohë që gjatë kësaj jave, gjatë 7 ditëve, me kontrolu vetën, qka imi duke bë, me ndalë vetën, me qenë ma i përmbajtur, më në kujtu këto hadithet të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njëri prej poetve ka thënë, nuk është çështja që njëri me qenë i urtë dhe i sjellshëm gjatë rahatis, por urtësia dhe sjellja e mirë shifet gjatë hidhrimit. Transmeton nga Jahja ibn Sa'id, se Isa alayhi salam e ka parë një derë ka kalu pran Isait alayhi salam dhe i ka thonë kalof shmir, dhe kanë pyetë ka thonë kështu ti edhe derit po i thonë kështu, do të kam frikë që do të më mësohet gjuha pastaj nëse flasë gjërat e këqia, mësohet gjuha pastaj me folë gjërat e këqia. Pra, e kanë ushtru vetën qoftë edhe me kafsh, që mës me folë fjallë të këqia, se mësohesh me kafsh, mësohesh me fy, mësohesh me shajt, e pastaj më ishan me të vërtet edhe i fyën edhe njërezit. Transmeton nga Hasim ibn Abi Najud, thot Ebu Wailin, ku nuk kam dëgjuar që ka shajt dikën, as thot njeri nuk i ka shajt, as kafshat nuk i ka shajt. Transmeton nga
وهب بن المنبه كتر ذات فيتا تانا تاتش كان شاتشرو ذات كتر ذات فيتا نوكي كيمي بار نوكي كيمي دجوا تشي كا شاي تيكا تشي كا فاس شبير تشوف نيريا فوي كاش اتاك شو تكن مسو فيتا نتيرا يو سبيشكون ديشكا بونا مار شاهو سبوشيلا تيرا شاهو مالكو مدين مرثو شاهو مالكو باستاي نورمال تشي كنيري كاي مالكو edhe njerëzit tjerë, edhe familjarët, edhe babë e nonë, edhe fëmijët. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, mos e lutni për të keqe, qoftë për njeriun, qoftë për kafshët e juaja, apo qoftë për pasurinë e juaj, se ka mundësi, mund të qëlloj ajo lutje, me ndonjë moment që pranohet lutja tek Allahu subhanahu wa taala, dhe ashtu ndodh më pas. Se kjo vjen më pas, si një përgjigje për lutjen që ke bërë. Andaj duhet njëri më mësu vetën, mu lutë dhe me përdor fjalë të mira dhe asë sesi me përdor fjalë të këqija. Ajo që kërkohet për çdo besimtar është ballafaçimi me egun e ti, me vetë vetën e ti, dhe lufta me nefsin. Ky ballafaçim për ndryshe djetarët dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka quajtur gjihad me nefsin, me egon, me vetveten tëndë. E kjo është pra një ballafaçim 24 orësh dhe tër jetën tënde. Çdo moment njeriu ballafaçohet me egon e vet. Çdo moment dalin kërkesa dhe ideja të ndryshme, qoftë nga mendja e tij apo qoftë nga dëshirat e ti të ndryshme që burojnë nga emocionin, nga ndjenjat e ti. Dhe më pas fillon me ideja të ndryshme. Ato ideja fillojnë si mendime, e më pas fillojnë pastaj në veprime. Për atë arsye çdo kush duhet që ta luftoj veten e ti dhe të mirët me vetë veten e ti. Kur të më vinë këto mendime, nal, a ja vlen apo nuk ja vlen, a janë të mira apo të këqija. Me njerë t'i krasojmë me peshorën e Kur'anit dhe sunetit dhe pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem ka thënë, Mujahid është a njeri që e lufton vetë vetën e ti dhe përmirëson vetë vetën e ti për hirtë Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu transmiton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ka thënë, gjihadi më i mirë është ta luftosh vetë vetën tënde dhe epshet e tua për hirtë Allahut subhanahu wa ta'ala. E kjo është shumë e vështirë, vëllazër. Kjo është shumë e vështirë. Sepse nuk është një ditë apo dy apo një javë apo një muaj. Njëri ndoshta ballafaqohet me armikun e tij 2-3 muaj, 1 vit, 5 vite, 10 vite. Por ndoshta nuk ballafaqohet në çdo moment. Atë momentet e caktuara që vjen rasti mund të ballafaqohet me një armik. Por me egun e tij, më armiku në brenqëm që e ka në trupin e ti, e që e ka të bëj pra kjo, njëri ka tre armiq, e ka egun e ti, nefsin, kajtjen, që vazhdimisht e ngre ka epshi. Armiku i dytë është shoku i keqë, që efton për rrugë të këqia, efton për devijim. Edhe armiku i tret, i padukshëm, është shejtani. E me këto tre armiq vazhdimisht në çdo moment ballafaqohet shejtani. Nëse e mund atë shejtanin e padukshëm që e ka, aktivizohet epshi i tij, kontja, egoja,
nëse e mund këtë, shejtani ja dërgon një shok, një shejtan për njerëzve, eja ku e shef, ku bisedon me te, ku mundohet janë gjithë për dore, për kraj, hajde përshkojmë aty, hajde këtu, vjen e merë, për dalim dikun, për bojmë diqka, shkon me një rreth, me një qështri të keqë dhe kështë dhe vjen. Andaj, në gjithë moment njëri ju, i ka këto tre armiq. Ose nefsin e ti, egon e ti, ose ka shejtanin, ose ka një shok të keqë. Andaj, kujdes nga këto tre armiq. Thotë Ebu Hazim, luftoje epshin tënd ma shumë sa qka e lufton armikun tënd. Wahebi ibn al-Wart thot, Wallahi thot, me lën gibetin, unë thot që kom pa të kvedetja ime, thot është më e dashur për mua, se sa me dhënë sadaka një kodër në ari. Po ashtu thot, gibetin me arrit me lënë. Më e dashur është se sa me pas pasurin e dynjas prej momentit që është kriju, deri në momentin që do të shkatrohet dynjaja, këtë pasurin pa në këto, në këtë periud kohore, në këto mileniume të dynjas me pas, edhe me dhenë sadaka, se nuk është më e mirë se sa me ndalu vetën për gibetit. Më dhe ka shpëmin të madhë njëri u mund me fitu të kallahu a zërgjel nëse e lënë për gojimin. Dhe selefët, po ashtu e kanë luftu vetën atë në shumë këtë aspekt. Janë balafaqu shumë këtë aspekt me eduku vetë vetën e tyre, që të ndalin gjuhën e tyre, ta kontrollojnë gjuhën e tyre nga gibeti edhe nga tashëtame tjera. Abdullah ibn Abi Zekeria ka thënë, e kam shëruar dhe e kam edukuar vetën time dhe kam ushtruar në heshte, me mësu vetën me heshtë, mos me folë, 20 vite. 20 vite është balafaqum me vetën e ti. Dhe ka thënë, nëse përmendni Allahun Azza wa Jall, rri me juve dhe ju ndihmojmë, e nëse i përmendni njerëzit, ju lëmë dhe ikim. Muhammed ibn al-Munkadir thotë, e kam luftu nefsin tim 40 vite derisa është të zhu në rrugën e Allahu subhanahu wa ta'ala. Ky ka qenë udhëzuar para 40 viteve. Edhe atëherë ka qenë udhëzuar, nuk ka qenë devi unë, me thonë, 40 vite më kanë kalu devi ime tani, jo, po të regon për ballafaqimin me nefsin e vetë, derisa është bo më nefsi, spornon më vetëm se në të mirë. Ka njërës tilë që arin gratën e Omerit radhiallahu anhu, me punën, me angazhimin që e bëjnë, me ballafaqimin me egon e tyre. Ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Omerin radhiallahu anhu, ti kur të ecë me një rrugë, shejtani ikë në rrugën tjetër, të gëzën asë u ballafaqu me imanin e Omerit radhiallahu anhu. Njëri të regon tëtë që i ka dërguar letër një njëri u të mirë. Dhe i ka thënë, më këshillot diqka. Dhe kjo i ka këthivi përgjigje. Ka thënë, ke pyet me të këshillu dhe me të regu se si më u përmirësu. Dhe të punë tëtë, jam balafaqu me disa problemet të egos. Nefsin tim, thot,
e ka jo mundu me eduku që me dasht atë për veten time, pra çka me dasht për dikë tjetër atë çka du edhe për veten time. Dhe më urrejt për njerëzit ato çka urrej edhe për veten time. E kam pa që kjo çështje është shumë largët. Shumë larg, shumë për duhet me punu me vetveten time që më bo kështu. Ashtë këta njërës së përna bojnë qefi neve. Këta njërës janë bura që e flasin ato që shpendin edhe vetveten e tyre. Dhe dhe pa që ishte një qështje shumë e largët për me arritë, për duhet shumë punë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e tij ka thënë, pra, që me desh vllahut të vetë, të vllahut tënd, atë çka e don në profetin tënd. Pa duhet kjo më bë një xhihad të madh me nefsin tënd, me vetveten tënd. Mu ballafaqu me egon tënd. Me dash për dikë, atë çka e duhet për vetveten. Çdo të mirë çka e don për veten tënd, me dash ti më ia dëshiro edhe vllahut tënd. Dhe çka urren për veten tënd, më urrej edhe për dikë. Ama vazhdimisht, nuk është vetëm një herë, një rast. Dhe ndoshta më thonë, një rast, dy raste, tre raste, raste tjera pastaj, qalojmë, apo dështojmë. E pastaj thotë, jo mundu që njerëzit mos t'i përmendi vetëm se për të mirë. Dhe kam pa që me agjeru me një dit të e për të nxet, me një vap të madhe, është shumë më lehtë se sa më mundu me ndalë vetën prej gibetit. Mos me folë për dikë, mos me bo, mos me përgoju dikë. E këto gjëra vlejzë në derum, janë të vështira për nefsin, të vështira për njerion, por për asyë është edhe shpërbimi madhe ka Allahu subhanahu wa ta'ala, sa më dhënë sadaka, që kanë të këta djetarë, ndoshta sa kodat, apo ndoshta pasurin e dynjas, më dhënë, është aqë problemi madhë të njëri me ndalu vetën e ti prej përgojimit, prej gjibetit, ndaj besimtarëve. Mos më marrë me ta, por më marrë me vetën e tyre. Çdo kush me vetën e ti, që ka thënë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra, e shef ndoshta trungun e një lisi në syrin e vëllahut tënd, në syrin, në më thënë, në e shef një penges të vogël në syrin e vëllahut tënd, dhe trungun e një lisi të madhë nuk e shef në syrin tënd. Të vëllahut e tjetëri i shef gabimet, po gabimet e tua, e ti duesh më marrë me gabimet e tua, gjdo kush do të më marrë me gabimet e veta, si nuk kemi mundësi që dikush vazhdimish me na këshilu neve. Do është atë këshilon dikush një herë me ndo një rast ka ndodhë, por kjo edhe gjdo herë. Ata njëri u është që ndronë me vetëvetën e ti, 24 orë jemi me vetëvetën të ndër. Ma mirë si sa ti, as kush nuk i din gabimet e tua. Andaj, do me këtu mu balafaqu me egon ton, vazhdimisht me përmirësu vetën, vazhdimisht me luftu, e të dalim faqe barë para Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu na përmirësoft, Allahu na zovë. Ky din nuk është një dit, apo një javë, apo një muaj, apo një vit. Nuk është fe sezonale, o vlezën dëru. Nuk kemi të bëjmë musliman sezonal. Herë u zomi, herë e lomë, herë pasaj më të le lënë namazin adhik komplet, të një ndoshtë adikurat në këthejmë, bu ka mësit ndoshtë adikurat nuk këthejhet. Kemi raste që ka qeni u dhëzuar, pasaj ka deviju, edhe më pasmo nuk është u dhëzu. I karë vdekja, ka ndodhë që ka ndodhë. Ka raste, ka po vetë rasje. Masi që, i kalon që shetë e fesë. Apo, ka vdekë me ndo një sëmundje. Apo, ka vdekë në aksident. Ka qenë udhëzuar. Por mo, nuk ju është edhe në raste tjetër mu udhëzu. Êshtë shumë më letë, udhëzimi i parë, por ri udhëzimi, është më i vështirë.
Ata jep mu Allahu përsëri atë rahmetin e ti, a e zbret të këti. A e më shiron mu atë rëb, është qështje të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Jo pa tjetër që Allahu do të uzon atë përsëri. Është Allahu në ruajt mund që t'ja vullosë Allahu azze u gjerë zemën e ti. Dhe të bëhet kundërshtar i fesë pasi që ka qenë i udhëzuar Allahu në ruajt. Andaj njëri u ka nevoj vazhdimisht me luftu me egon e ti, mu balafaqu, mu përmirësu vetën, me eduku vetën. Edukimi i nefsit bëhet me dituri o vlezën. Me dituri edukon njëri u nefsin. Shekh Ibn Bazi thot, nuk ka mundësi të përforcohet imani i robit, imani i besimtarit, nëse nuk mëson dituri dhe nuk prezenton në mezhliset e diturisë, si me përmirësu atërë vetën. Nuk mjafton vetëm se një qicëri me lexova në internet, a më tënë në Twitter, në Facebook, apo në vende tjera, a më tënë atin, aty kalim dhe, a më tënë diçka. Jo, jo, nuk i ko pasaj me mendu, atin se kalim dhe, atin e lexova shumë interesant dhe angazhohesh me punë. Por kur qëndron, kur mendon, kur mediton për ato hadithit të pejgamberit, për ajetit Allah, të azogjer, për fjallët e djetarëve, dhe mirësh me vetën tënde, ndalësh dhe bisedon me vetën tënde. Çdo kush kemi nevoj që me qëndru disa kohëna në ditë me qëndru me vetën e vetë. Me mendu dhe me meditu. Ku jam, edhe qka jam, edhe qka për. Me logarit vetën e tënde. Omeri dhe të lanë më ka thënë, logaritni vetën tuaj, punë të juaja, para se t'ju logaritën veprat tuaja, nesër. Ti logariti sot, sepse nesër, ku të dalësh nga kjo dynjaja, ma nuk ka më logaritje, ti me logarit vetën tënde, i kushtetit të logarit. Sot ti mund si me pënu, e mu shpërbly nesër. E nesër nuk ki më mundësi me përnu mo. Ska mu shpërblime, ska mu gjë, vetëm se logari para madhërit se Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu na përmirësoftë ja Rabbi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.